Përshëndetje. Si që ciku edhe prezentusi ma herë që tha duket shumë nervoz, kësha dosh me thonë sinqerisht që jëmë shumë nervoz. Për shkak se prej që se këmë ardhë këtëm, ka ra me pri 2 ore diçka, thujse 3 orë, edhe kësha dosh një replik për juve ose dikujt ekipit, veç që ma arsyetën këtë pritjen tenë. Arsyetoj pritjen tënde. Mos do shta ka ardhë herët më radial? Nuk... Përja shtohet fakti që kam ardhë edhe herët, ama prej se kam ardhë këto edhe jemi të punu, normalisht, unë e kuptoj këtë gjë, pa e kum humbë një termin shumë të rëndësishëm, cili nuk u dash me humbën, sot. Po së besoj se është problemi jo në gjithësi. A do të thotë kjo që unë më pendu që kam ardhën këtë show? Jo, pa tjetër jo, ne jemi këtu për të dëgjuar ty. Para se me fillu performancën, unë me atë pritjen të emë, sinqerisht e binda vetën që nuk du me qenë ma pjesë këti showit. Edhe po ju falenderoj për gjithë qka që bata më është e kotë. Okej, okay, atëherë, kjo është aktrimi që e këm përga ditën për sëtë. Ka përë me zemër më djallë. Falenderit. Gjithësësi, nuk e mendova fare që ishte aktrim, thash ç'o u bë këtu. Edhe më si pres shikoj radhën tjetër. Atëherë Leart, mu ke të më detyru me thirë sigurimin, seriozisht, nuk e dita që kjo është një umar, umor ishi shumë i qëllun edhe për mu kalon, suksese. Leart, gjithashtu edhe mu me pëlqeve shumë, kështë e një prezentim shumë i mirë, kështu që edhe për mu kalon. Falim diri shumë. Wow, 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 wow. Sini me zemër, mirë? Qa i bërë, mërë, qa i bërë, është tonë? Për gëzaj për... Falim diri. Më tërgojnë pak për ty, se ku shie nga vjenë. Ata të marën pa informatën e po më kanë thënë që ke marë pjesë në një teatër? Po. Atër, pe përsëris edhe njëherë, jëmë po? Ljarë Halili, edhe vjen nga Podu Jeva. Po që e lakjan e marën vesh kurin e të, po në qinë në teatër, qinë e shfaqe ke marë pjesë? Tek teatri Avdë Shasani, jemi duke punuar në shfaqe.